Niki, të përshëndesim, zemër. Në prishë romancën. Dhe mikrofonin, Aldo. Ma, në prishë romancën. Në risolle në... No, jeni shumë cute together. Together? Thank you. Together. Together. Po. E kënë gjuhë këta nigerianë. Bizerta, rregullo mikrofonin. Hajde, vllai mas është në rregull. Shumë që të lumë, është e keq. E që thonë ju. Rëzim. E vetëm gjë që është më e bukur se ti pa ne jashtë. Po Aldo të beton do të e na krevati. Po vazhdove. Do të thoja një fjalë për nuk, do të thoja një emër për nuk do e them. Dëgjo. E vetmja gjë që mund të kaloj bukurisë tënde fizike. Është kaçkavall. Është bukuria jote e brendshme. Është bukuria jote mendore e brendshme e karakterit. Sa mirë të njoh. Nuk di këtë më parë. Nuk di këtë më parë, po. Po pse tallesh? Po kaçkavalli atëherë. Me që s'do të jemi parashikueshëm. Po pse tallesh? Tani, se unë gjithmonë mendoj afatgjatë, asnjë afatshkurtër. Okej. Tani, ta zëm, do ndajeni ju. Do kesh një vajzë tjetër. Ajo vajza tjetër do kërkoj të bësh më mirë se kaq. Ah, ku nuk je më mirë se kaq ti? Çfarë është më mirë se kaq? Po do të më lënë gjithmonë në rezervë. Aldua. Do të më lënë gjithmonë në rezervë. Ky është takti yt? Ja më plak, s'ke nevojë. Luj, luj pa rezerva plak. O ja zi. Plak, lujte me rezerva plak, beso se. Tani kuptoj pse ke për kaq pikë do. E kupton ti? Hmm. Të ka aplikuar të Jozi. Më nga bërë okej. Se po pret që si tjetëri të bëj kulmin. Kollitës.